9 maj është një datë shumë domethënse sa i takon historisë botërore. Në këtë datë, Ish-Bashkimi Sovjetik fitoi ndaj Hitlerit dhe Gjermanisë naziste. Pikërisht për këtë arsye, edhe sot, si çdo vit, në datën 9 maj në Rusi festohet përmes paradave ushtarake madhështore. Parada e ushtrisë ruse sot shënoi për vjetorin e 74 të triumfit dhe Gjermanisë naziste, që solli edhe fundin e luftës së dytë botërore. Sipas të dhënave, dokumenti i dorëzimit të gjermanëve mendohet se është firmosur dy herë, si fillim në 7 maj të 1945-s në Reims. Stalini në një fjalim të tij të atyre orëve vendimtare për fatet e botës do të thoshte: "Sot u firmos një akt pa kthim dorëzimi. Kontributi më i madh është dhënë nga sovjetikët dhe jo nga aleatët." Ai shprehu pa kënaqësi që dokumenti nuk u firmos në Berlin, ku ishte edhe qendra e agresionit nazist. Dhe në fakt dokumenti përfundimtar mban datën 9 maj e u firmos në periferit Berlinit, nga pala Gjermane prej marshallit Wilhelm Keitel dhe nga ushtria e kuqe prej Zhukovit. Çdo gjë filloi me luftën e dytë botërore në 1 shtator të vitit 1939 me agresionin nazist ndaj Polonisë. Pikërisht për këtë arsye Anglia dhe Franca i shpallën luftë Gjermanisë. Hitleri, me ndihmën e pakaleatëve, nuk u gjeti papërgatitur dhe në vitin 1941 kishte thuajse gjithë Europën në kontroll. Në 22 qershor të 1941-shit, ai shpalli luftë Bashkimit Sovjetik. Nga viti 1941 deri në 1945-ën, gjatë kësaj lufte që ishte një përplasje titanësh mes gjermanëve dhe rusëve, kanë vdekur me miliona njerëz. Dy pika të nxita luftimesh kanë qenë Stalingradi dhe Leningradi. Por një nga ngjarjet që shënuan dhe fundin e luftës së dytë botërore ishte vetvrasja e Adolf Hitlerit. Por le të sillim pak në vëmendje se si ishin orët e fundit të jetës së Hitlerit. Ishte 20 prilli vitit 1945. Këto janë pamjet e fundit që Adolf Hitleri është parë në publik. Janë të fundit pamje filmike të dokumentuara prej tij. Në këto pamje, ai po inkurajon të rinjtë gjerman për në luftë, ndërsa kapitullimi i tij final, si në luftë dhe në jetë, është vetëm disa ditë larg. Rajhu i tretë në fillim kishte pushtuar një pjesë të madhe të Europës, ndërsa tani ka përfunduar të mbrohet vetëm në një pjesë të papërfillshme të Berlinit. Forcat britanike dhe amerikane u afruan duke fituar terren nga Perëndimi, ndërsa ato sovjetike nga lindja. Njeriu i cili pushtoi gati 3 milion milje kuadrat në Europë, tashmë është izoluar në një bunker të nëndeshëm klaustrofobik. Adolf Hitleri, njeriu që shkaktoi një luftë 6 vjeçare, po i vjen fundi. Ai e ktheu ushtrinë naziste gjermane në një fuqi botërore, duke shkaktuar vrasjen e 55 milion njerëzve. Mjekimet, drograt dhe injeksionet kanë shoqëruar ditët e fundit të tij në bunker, një fund tragjik, i cili është i mbushur me tragjedi dhe pse jo mistere. Sovjetikët ishin tashmë shumë pranë hyrjes në bunker. Dritat iknin dhe vinin dhe ndiheshin dritit e tokës deri në brendësi të bunkerit. Adolf Hitleri kishte filluar të kishte shenja shumë të forta paranoje. Këtë dëshmon edhe testimi që i bëri helmit me të cilin do t'i jepte fundi jetës së bashku me gruan e tij Eva Braun. Ai e provoi helmin mbase me mikun më besnik, qenin e tij, Blondi. Helmi pati efekte më njëhershëm. Hitleri i kishte porositur oficerët që të gjenin mjaftueshëm benzinë sa për të djegur plotësisht trupat e tyre. Adolf Hitleri ishte vegetarian, hëngri drekën e fundit, spageti dhe sallat me lakër. Eva Braun shkoi të ndërrohej në dhomën e saj. Ajo veshë një fustan të zi me trëndafil të bardhë.
Rreth drekës, sikur sa tregon sekretarja e tij Traude Ljunga, ai thirri të gjithë për t'i përshëndetur dhe falënderuar duke i shtrënguar duart. Ora 2:45 minuta e hënë 30 prill 1945. Magda Goebbels, gruaja e ministrit të propagandës Goebbels dhe nëna e 6 fëmijëve shfaqet në derën e Hitlerit. Ajo i lutet atij që t'i shpëtojë vendimit që të helmohet së bashku me 6 fëmijët, por Hitleri refuzon. Që nga ky moment askush nuk do ta shohë më Hitlerin të gjallë. Në orën 3 mbërin Arthur Axman për konferencën e përditshme me Hitlerin. Ai ishte lideri i rinisë naziste. Ati kërkohet të presë në heshtje, ndërsa të gjithë e dinin se Hitleri kishte hyrë në dhomën private me Eva Braun për të kryer aktin e tyre final. Sekretarja Traude Ljunga e dinte se aty afër ndodheshin edhe fëmijët e Goebbelsit dhe nuk donte që ata të tmerroheshin nga e shtëna e pistoletës. Papritur, dëgjohet krisma fatale. Arthur Axman hyn në dhomën e Hitlerit dhe sikur se edhe vet ka deklaruar në dëshmi, i gjeti të dy në një divan. Koka e Eva Braun ishte varur në shpatullën e majtë të Hitlerit. Ajo kishte vdekur, por nuk ishte asnjë shenjë dhune në trupin e saj. Ishte helmuar. Koka e Hitlerit ishte e dëmtuar. Ishte e qartë se ai ishte veçulluar me pistolet në kokë. Por vetëm pak orë më parë një fund tragjik do të kishte një nga aleatët e tij. Në 28 prill të vitit 1945, diktatori fashist Benito Mussolini u ekzekutua për vdekje gjatë një tentative të dështuar për të lënë Italinë. Sipas disa dëshmive lidhur me orët e tij të fundit të jetës, ai kishte thënë se nëse tërhiqej, ta vrisnin. Por tërheqja e Mussolinit kishte nisur që në 25 prill kur Zvicra i refuzoi një kërkesë për azil familjes së tij. Pas ekzekutimit dhe përpara se trupi i tij të varej, për t'i dhënë turmës një pamje më të mirë, trupi i tij u la i shtrirë në tokë në sheshin Loreto. Sikur se kanë komentuar dhe shumë media, kjo pamje është një nga më të fortat në historinë e vdekjes së diktatorëve.